Banorët e fshatit Fushbiz në njësinë administrative ishëm kanë dalë në protestë mëngjesin e kësaj të martë, për shkak të shkatrimit të rrugës së fshatit nga ana e kompanive që po kryejnë punimet për ujësjellsin e ri të Durrësit dhe kompanisë që kreu punimet për ndërtimin e linjës së re të tensionit të lartë 20.000 volt. Shumë pak asfalt ka mbetur në rrugë, e banorët ankohen se e kanë të pamundur të kalojnë me makina, e në rastet e emergjencave shëndetësore, të sëmurët duhet të transportohen në krah. Gjendja e rrugës është për shkak që edhe autobuzi të mos kalojë më në këtë zonë. Kur kanë ardhur ato te tubacioni i ujit, na kanë thonë itë maru dhe do të fillojmë me asfaltin. Kanë maru ato, kanë prish kret asfaltin, kanë kryer punën vetë, kanë hikë dhe as kanë ardhur më marrë vetë. Mas asaj kanë ardhur të dritëve. Në krahun e majt e kanë prish edhe ato. Dhe në thanë që sa të mërim do të vimë. Pra asë një skarë me pyët, asë një në firë. Të është nuk kuptojnë një gjonë, a i kanë zanë të lekë këto dhe i kanë alë dikosht tjetër, apo nuk i kanë derë dhe komë dhe na jenë në parru. Tru u boka 6-7 mujë si ne s'kemi ku me kalu, edhe i problem tjetër është që fmit nuk kalojnë do të në kam për që kumë shkollë, sepse ato buzi nuk vje për mi marrë tuk dhe porta. I bëmë thirë edhe administratorit që mos të rinë zyrë të fletë gjumë, po të vjeri dhe qafë gjendje në poblë që ashtë. Dhe firma nga patë premtu që do të regulojmë sa të marroj testi tukës për u shdukën gjithë. Përveç kësaj, banorët ndjen të rezikuar nga kabli i tensionit të lartë vetëm 30 cm në në asfalt, e që kalon përmes kanalit kullues, do mjafton të një dëmtimi vogël i këti kabli për të shkaktuar një tragedi me përmasa të mëdha. Këto fut kabli dritve, tensionit nalë, 20.000 volqi, dhe arë të gjusë metri i cek. Nëse, a që për te është? Êshtë nuk një të nalë. Tube ujtit. Të është kabli dritve. Ky segment prej 6 km është shkatëruar edhe më shumë pas rreshjeve të fundit të shiut këtë fillim javë.